Një luftë nuk fitohet vetëm me armë, por edhe me diplomaci. Një art ky, i vjetër sa vetë njeriu. Digniteti një diplomati është vetë digniteti i shtetit që ai përfaqëson. Por, tek ne, diplomatët kanë në përkëmbur integritetin e Shqipërisë. Diplomacia është një thikë me dy presa. Ashtu siç mund ta nderojë një shtet, në të njëjtën kohë mund të shkatërrojë imazhin e tij. Jemi në vitin 1997. Shqipëria është pothuajse në luftë civile, ndërsa shteti i paralizuar në të gjithë strukturat e tij. Për t'i shpëtuar plumbave, shumë shqiptar bën përpjekje të dëshpëruara për t'u arratisur jashtë vendit. Mes atyre që po arratiseshin, ishin edhe 20 persona, por ata nuk rrezikuan as të kalonin detin me gomone ose malet në këmbë. Rruga e tyre për t'u larguar nga Shqipëria kalonte nga Ministria e Punëve të Jashtme. Në këtë ministri, ata ishin pajisur me pasaporta diplomatike false dhe më pas kishin udhëtuar me avion për në Londër. Në atë kohë u kapën mjaft njerëz të tillë të pajisur me pasaporta diplomatike që nuk kishin asnjë lidhje as me diplomacinë, as me shërbimin e jashtëm të shtetit shqiptar, të cilët u gjendën nëpër aeroportet e Evropës me kanatiere dhe me tuta dhe me pasaportë diplomatike. Grupi diplomatëve shqiptar do të binte në sy jo për nga numri madh, por për nga veshja e tyre. Ata u paraqitën në aeroport me pantallona të shkurtra, kur në Britani ishte tepër ftohtë. Pikërisht, veshja e tyre do të binte në sy të policisë angleze. Asnjë diplomat në botë nuk do të zgjidhte një veshje të tillë në një udhëtim pune. 20 shqiptarët kishin pasaporta diplomatike në duar, por nuk kishin dukje në një diplomati. Ata u shoqëruan menjëherë dhe u morën në pyetje nga policia britanike. Skandali u zbulua. Nuk ishin as pak një trup diplomatik, por ishin emigrantë të zakonshëm. Madje me sa më kujtohet, ishte edhe për të qeshur që pasaporta diplomatike i kishte marrë dhe një çift pleq nga Kruja që ishin diku rreth 80 vjeç e nuk e di për cilën arsye edhe atyre u ishte dhënë si çift pasaportë diplomatike. Skandale të tilla ndoshta janë të rralla në botë. Kjo tregon se sa pavlerë ishte në sy të administratës shqiptare shërbimi i jashtëm. Këto pasaporta me siguri janë blerë duke paguar rishfet tek zyrtar të Ministrisë së Jashtme në Tiranë. Por, ai që mbahej deri më sot si një nga skandalet më të rënda diplomatike, ka ndodhur gjatë vitit 97 në ambasadën tonë në Londër. E gjithë trupa jonë diplomatike në atë ambasadë kërkoi azil politik, duke braktisur në këtë mënyrë misionin e tyre fisnik të diplomatit. Në shtator të atij viti, ambasadorit tonë në Angli, Pavli Qesku, i mbaroi mandati dhe i vjen urdhri i largimit nga detyra. Por Qesku e cilëson këtë si një urdhër politik dhe vendos që të mos bindet. Ai kërkon azil politik në Angli, një rast i pa precedent ky për një diplomat karriere. Gazetat e kohës raportuan se në 27 shtator 97, ambasada shqiptare në Londër është kyçur, duke mos pasur asnjë personel në të. Nuk ka qenë vetëm ai rast, por ka pasur edhe në vende të tjera, në 2-3 vende të tjera, që ambasadorët e caktuar, siç u thash, si njerëz politik të Partisë Demokratike, u mbaronte mandati dhe duhet të ktheheshin në dikaster për të punuar këtu
por ata preferuan të qëndrojnë jashtë si emigrant duke u larguar nga shërbimi diplomatik. Kështu bëri dhe sekretari i parë i ambasadës shqiptare në Londër, Rudolf Marku. Ai nuk pranon kthimin e tij në Shqipëri me urdhër të ministrit Pascal Milo, por bën kërkesë për azil në shtetin ku shërbente. Gjithsesi, kërkesa e tyre për azil nuk u pranua dhe ata u detyruan të kthehen në Shqipëri. Por kjo ngjarje tregoi se çfarë karakteri të dobët kanë pasur figurat diplomatike që përfaqësonin Shqipërinë në Europë. Diplomacia shqiptare ka njohur skandale dhe më të rënda se kaq. Më 5 dhjetor 2003, konsulli i Shqipërisë në Rom, Drini Bello, akuzohet si i përfshirë në trafik droge dhe armësh. Policia italiane në atë kohë ishte në ndjekje për të zbuluar fije të lidhëse të një organizate mafioze me emrin Sacra Corona Unita. Nga telefonatat e përgjuara të këtij grupi, forcat blu italiane zbuluan edhe lidhjet e konsullit shqiptar me këtë grup. Hetimi zbuloi se Rion Bello, vëllai i konsullit Drini Bello, ishte një person i lidhur me Sacra Coronën. Erioni, duke shfrytzuar statusin e diplomatit që kishte i vllai, e kishte kthyer ambasadën shqiptare në Rom në një qendër ku strehoi droga dhe armat. Kjo ishte një shuplak e rëndë për diplomacinë shqiptare. Shteti italian vuri në prangë Erion Bellon dhe ai u dënua nga gjykata italiane për trafik armësh dhe lëndësh narkotike. Ndërkohë, konsulli shqiptar u shpall person non grata në Itali. Ministria e Jashtme shqiptare reagoi menjëherë, duke e shkarkuar nga detyra e konsullit zotin Bello. Në çdo shtet serioz, ky do të ishte fundi i karrierës së një personi në strukturat shtetërore. Por në Shqipëri ndodhe kundërta. Këtë person non grata për Italinë, shteti shqiptar e ka vendosur në pozicione kyçe. Kjo është një CV e hedhur nga vetë zoti Bello në rrjetet sociale. Aty lexojmë se pas largimit nga ambasada shqiptare në Itali, ai ka punuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Më pas, ka vijuar në shërbimin informativ shtetëror. Pastaj, ka kaluar në drejtorinë vendore të Policisë Tiranë dhe nga aty në Ministrinë e Brendshme. Ndërkohë, momentalisht, ai punon në operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Skandale diplomatike nuk kanë ndodhur vetëm në vende fqinje me Shqipërinë. Një nga ato skandale që mbahen mend ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara, atje ku është qendra gravitacionale e diplomacisë botërore. Është muaj maj i vitit 2005. Ambasadori shqiptar në Washington, Fatos Tarifa, merr një telefonat. Nga ana tjetër e linjës, është një biznesmen me origjinë shqiptare në Amerikë me emrin Indrit Bregasi. Por, ambasadori Tarifa nuk e di që kjo telefonat është duke u përgjuar. Biseda e tyre kishte të bënte me tenderin e rikonstruksionit të ambasadës sonë në Washington. Telefonata e përgjuar u zbardh dhe u bë publike në shtypin shqiptar nga biznesmeni Bregasi. Aty, ambasadori Tarifa akuzoi se i ka marrë biznesmenit në fjalë $3.000 që këtë tender ta fitonte ai. Menjëherë, ministri i kohës Kastrioti Islami pezulloi nga detyra ambasadorin Tarifa. Ndaj tij u hap edhe një proces penal. Sot, Fatos Tarifa mendon se ishte një sulm i stisur ndaj tij. Po, do më thënë, unë e lidh me marrëdhëniet personale që ka pasur ministri asaj kohe, Kastrioti Islami me mua. Ka qenë diçka e sajuar për të dëmtuar personin tim. Fatmirësisht në fund të mandatit 4 vjeçar, në mbyllje të cilit presidenti i kohës më dekretoi të kthesha në shërbimin e jashtëm, do vendosa të qëndroj në Amerikë. Nuk doja më të punoja me qeveri të tillë, por ajo çështje është zgjidhur në gjyq, në gjykatën e lartë, dhe unë ka fituar çështjen si tërësisht i pafajshëm. Sido që t'jetë e vërteta, në thelb, ky mbetet një skandal diplomatik i rënd. Edhe nëse ambasadori kërkoi rishfet, edhe nëse ministri shpiku akuza falso për ta goditur figurën e tij, ky nivel qesharak i diplomacisë shqiptare jo pak herë e ka nxjerrë imazhin e vendit ton në sy të shumë shteteve. Ne ende pas 30 vjet, mbi gati 30 vjet, nuk jemi çliruar nga emërimet politike. Dhe një njeri i caktuar nga
një politikan i nivelit caktuar që është mentori i tij, në një farë mënyre ai atenje ndjehet i pakufizuar në të drejtat e tij dhe reflekton abuzimet që mund bëjë ai politikani i tij, reflekton edhe ky në mënyrën e tij. Në vitin 2008, Ministria e Jashtme ka bërë një auditim në konsulatën tonë në Milano. Nga kontrolli, ka rezultuar se ish konsul i përgjithshëm, Hasan Muço Stepa, ka abuzuar me detyrën dhe ka kryer veprime konsullore me përfitime të mëdha financiare. Ai ka legalizuar prokura, certifikata e dokumente konsullore të gjitha të falsifikuara, duke vënë tarifa konsullore disa herë më të larta se ato të parashikuara në ligjin konsullor. Skandalet diplomatike në fakt janë të lidhura ngushtë edhe me politikën. Ato nuk duhen parë si të shkëputura prej njerëzve me pushtet politik. Në gusht të vitit 2008, në ambasadën shqiptare në Itali, shoferi i ambasadës, Arsen Selmanllari, u arrestua nga policia italiane me 1 kilogram kokain brenda makinës, e cila ishte me targa diplomatike. Ambasadori në Itali, Le Shkola, komentoi për mediat se aktiviteti i shoferit nuk ishte të bënte me ambasadën, aq më tepër që nuk bëhet fjalë për personel diplomatik. Ajo që e bëri akoma më tronditës këtë skandal është fakti se si u emërua një djalosh adoleshent si shoferi i ambasadës. Me makinë ka udhëtuar pa leje, dhe unë kam qenë me pushime dhe në bazë të informimit që kam nga stafi im i ambasadës dhe i ngakuar me punë, ai makina ka marrë pa leje dhe nuk ka pas një mision zyrtar për të lëvizur. Skandali u thellua akoma më shumë kur zbuluam se ky djalosh kishte lidhje familjare me njerëz të afërt me politikën. Arseni është nipi biznesmenit Rahman Selmanllari. Ky i fundit i përfshirë në skandalin e fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec. Lidhjet politike vijojnë edhe në familjen e biznesmenit. Bashkëshortja e Selmanllarit ka punuar në auditin e Ministrisë së Jashtme, kur kjo ministri drejtohej nga Lulzim Basha. Është një problem i madh ai që ekziston në shërbimin top diplomatik dhe ka të bëjë me raportet diplomat-shofer, ambasador-shofer. Janë të shumta rastet kur jo ambasadori, por shoferi ka qenë ai që ka bërë ligjet në një shërbim diplomatik, në një mision diplomatik. Për shkak se, përsëri fatkeqësisht dhe në mënyrë të dënueshme, ka pasur ministra ose zëvendës ministra të cilët kanë marrë para për të emëruar shofer në përfaqësitë tona diplomatike. Në vitin 2010 vjen një tjetër skandal ku përfundon në pranga një punonjës i Ministrisë së Jashtme shqiptare. Almir Rapo është vënë në pranga nga policia e Tiranës në momentin kur ishte duke aplikuar për vizë turistike në ambasadën amerikane. Ai ishte i dyshuar për trafik droge dhe kërkoi nga zyra e Interpolit në Washington. Rapo ka qenë në punës në Ministrinë e Jashtme në kohën kur ministër ishte Ilir Meta, por ai rezulton të ishte dënuar me 6 vjet burg nga një gjykatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Opozita e asaj kohe kërkoi dorëheqjen e Ilir Metës si ministër, duke i referuar edhe shkrimit të botuar në New York Post për Almir Rapon. I kërkojmë sot Ilir Metës të japë dorëheqjen në shenjë përgjegjësie për këtë incident të rëndë të kryer nga një prej funksionarëve të tij më të afërt në Ministrinë e Jashtme. Ky skandal i turpshëm bëhet edhe më i thellë me reagimin zyrtar të Ministrisë së Jashtme, sipas cilit ky individ na pas ka qenë marrë në punë brenda të gjitha rregullave dhe me konkurs, kur në fakt nuk ka pasur asnjë konkurs. Me tu ekstraduar në SBA, Almir Rapo pranoi akuzat për vrasje në Queens në 2005, rrëmbim dhe vepra të tjera kriminale në territorin e SBA-s dhe vendosi të bashkëpunojë me prokurorinë. Këto nuk janë të vetme skandale që kanë ndodhur në këto 2 dekada. Lista e tyre është shumë e gjatë. Por është fakt që edhe sot vazhdojmë të kemi ngjarje as pak të denja për shërbimin e jashtëm të një shteti që aspiron të hyjë në Europë. Këtë e ilustron më së miri skandali me humbjen e pasaportave në shkurt të vitit 2019. Lajmi ishte tronditës për opinionin publik. Pasi 100 pasaporta të shtetasve shqiptar që jetojnë në Greqi u grabitën.
Top Story e ka zbërthyer këtë ngjarje të rëndë nëpërmjet dëshmive dhe hetimeve të policisë. Dërgesat diplomatike duhet të dërgohen nga shteti në shtet me transport të veçantë, por Ministria e Jashtme shqiptare vazhdon të praktikojë dërgesat e këtyre pakove përmes linjave të autobusëve Tiranë-Athinë. Pasaportat ishin futur në çanta, me të cilat zakonisht transportohen rroba dhe pas një shoqërues të ministrisë, dhe ishin dërguar me linjën e autobusëve Tiranë-Athinë. Shoferi i autobusit tregon për Top Story se çfarë ka ndodhur atë ditë. Ke dogana më thash që do bëjmë një kontroll. Normale i thash, nuk ka asnjë problemi, ato ishin autorizime të gjitha me dy lloj gjuhësh, edhe me shqip dhe me greqisht. Fola me pronarin e firmës, u lidh me konsullin e Janinës. Në atë moment mora pakun me siç ishte paku me pasaporta me gjëra, vajta në zyrë ke dogana greke, thanë do ne njoftojmë konsullin e Janinës. Në atë kohë morëm vesh me konsullin e Janinës. Folëm dhe me konsullin, tha konsulli që nuk ka asnjë lloj problemi. Prit aty. Erdhi shpejt konsulli sa? Rreth një orë. Pastaj çfarë ndodhi? Pastaj unë i lash pasaportat aty dhe ikëm, po që i mori konsull. Konsulli Pervin Gjikuria i ka marrë pasaportat në makinën e tij dhe është nisur për në Athinë. Ai ka mbërritur në kryeqytetin grek në orët e vona të natës. Ka bërë një ndalesë në lagjen Thisio të Athinës prej orës 22:50 deri në orën 00:10 në një restorant. Gjatë kësaj kohe, persona të panjohur kanë thyer xhamin ansor të makinës së konsullit, kanë hapur sediljet e pasme dhe kanë deportuar tek bagazhi i makinës, ku ndodhej pako me 100 pasaporta. Gjendur para një fakti të tillë, konsulli ka njoftuar autoritetet policore vendase, të cilët kanë nisur hetimet. Por deri më sot, asgjë nuk është zbardhur. Ministri në detyrë Gen Sakaj mori masa disiplinore ndaj ambasadores shqiptare në Greqi, Adriana Obdari, për këtë skandal. Ndërkohë, ka shkarkuar nga detyra konsullin e përgjithshëm të Shqipërisë në Janinë, Pervin Gjikuria. Kemi parë deri tani disa nga skandalet më të shëmtuara që kanë ndodhur në shërbimin e jashtëm shqiptar në 2 dekadat e fundit. Kjo tregon shumë se në çfarë gjendje ka qenë dhe është shërbimi i jashtëm shqiptar. Por, që ta kuptojmë më mirë se pse ka ndodhur këto skandale, duhet të shohim pas në historinë e shërbimit tonë diplomatik. Të kthehemi në kohën kur Shqipëria sapo ishte shkëputur nga sistemi komunist dhe pushtetin e kishte marrë Partia Demokratike. Kjo është koha kur filloi edhe vala e parë e shkarkimeve dhe emërimeve të figurave të reja në diplomaci. Ministria e Punëve të Jashtme u pa në atë kohë si një vend nga duhej shkullur komunizmi, i rrënjosur edhe në trupin diplomatik, dhe u pa gjithashtu për fat keq, që shihet edhe sot e kësaj dite, si një institucion që duhet të shërbej për të bërë qoka të radhës militantëve apo miqve për t'i quar ata si diplomatë jashtë Shqipërisë. Besnik Mustafaj, një nga diplomatët e parë shqiptar, i zgjedhur politikisht, rrëfen vështirësitë e tij si ambasador në Francë. Franca ishte praktikisht ambasada kryesore në 92-shin për arsye se mbulon të gjysmën e vendeve anëtare të BE-s. Shqipëria nuk kishte ambasada, kishte shumë pak ambasada Shqipëria të kaluar, duhet të them. Besnik Mustafaj është diplomati që ka arritur të nënshkruajë në vitin 1994 traktatin e parë të miqësisë mes Shqipërisë dhe një vendi perëndimor. Megjithatë, në sinqeritetin e tij, ai pranon se trupi diplomatik në atë kohë kishte shumë të meta, përfshirë edhe emërimin e tij. E fillova jetën time si diplomat direkt si ambasador, pra nuk kisha ndjek atë kursusin normal të një diplomati i cili është kursus që është si në ushtri, fillohet në gradën më të ulët të atasheu dhe përfundon ambasador kur arrin të bësh ambasador. Disa prej tyre ishin thjesht militant të Partisë Demokratike që u morën nga rruga dhe u bën ambasador. Unë po ju them që kur kam shkuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme në vitin 1997, Ministria e Punëve të Jashtme me ligj është departizuar.
Por unë kam gjetur atje regjistrin e organizatës Partisë Demokratike në Ministrinë e Punëve të Jashtme me 36 antarë. Pra, shërbimi diplomatik shqiptar në masën më të madhe ka qenë i kapur nga politika. Kjo pra është arsyeja se përse i ka prodhuar kaq shumë skandale ndër vite dhe sot e kësaj dite. Fatos Tarifa ishte ambasadori ynë në Washington dhe në Holland, rrëfen se si politika kërkon të kap trupin diplomatik. Shumë herë ambasadorët dërgohen për të shërbyer individit që janë ata, qoftë një president, një kryeminist, një ministër i jashtëm, dhe jo interesave të kombit që janë përparësore. Por janë raste të dukshme. Edhe mua më është kërkuar dhe më është thënë që të kam çuar në Washington për të më shërbyer mua nga njerëz në fuqi në kohën e tyre. Zoti Tarifa ngre edhe një akuzë tjetër për klasën politike shqiptare, arrogancën e saj kundrejt diplomatëve. Shumë ambasadorë shqiptare ka më të vështirë të komunikojnë me drejtuesit e tyre, prorët e tyre në Tiranë, se sa me ata që drejtojnë shërbimin e jashtëm në vendin ku ata janë akredituar. Që më e lehtë të komunikoje me personalitetet larta në departamentin e shtetit, se sa me një ministër të jashtëm në Tiranë. Me kalimin e viteve, politika nuk e bëri as pak më të lehtë këtë situatë. Emërimet politike janë një plagë që kanë dëmtuar shumë diplomacinë shqiptare. Ligji për shërbimin e jashtëm në Republikën e Shqipërisë ka pasur kritere të forta për mënyrën se si duhej rekrutuar trupat diplomatike. Këto kritere u rregulluan dhe u miratuan në parlamentin e vitit 2003. Zoti Milo ishte në atë kohë ministër i jashtëm. Në ligj kishte një nen që kufizonte rekrutimin e diplomatëve dhe sidomos të titullarëve të misioneve diplomatike nga jashtë karrierës diplomatike deri në 20%. Për të ruajtur diplomatët e karrierës, për t'i motivuar diplomatët e karrierës. Ky rregull nuk i lejonte qeveritë e çdo krau politik që të ishnin të gjithë diplomatët ekzistues dhe të vendosnin njerëzit e tyre. Kjo ishte pengesa më e madhe për krerët e qeverive apo ministrat e jashtëm, që nuk i lejonte ata të bënin ç'të donin. Kur erdhi Partia Demokratike në 2005-ën, donte të bënte qokat e radhës. Dhe ku mundi bënte përsëri në shërbimin diplomatik. Dhe duke mos guxuar që të anashkalonte ligjin të 20%-shit të rekrutimit nga jashtë shërbimit diplomatik, atëherë filloi zoti Berisha ta bëj me VKM, me vendimet të Këshillit të Ministrave, që ishte një thyerje e ligjit. Zoti Milo është duke i referuar në fakt VKM-s numër 767 të datës 06/12/2005, e cila thot: Ministria e Punëve të Jashtme, për nevojat të institucionit, brenda dhe jashtë vendit, mund të marrë punonjës për të kryer në shërbimin e jashtëm për aq kohë sa vlerësohet e nevojshme. Këta punonjës gëzojnë statusin e diplomatit për aq kohë sa janë në shërbimin e jashtëm. Bazuar në këtë VKM, qeveria Berisha e mbushi diplomacinë me emërime nepotike të panumërta. Dhe ja cilat janë disa prej tyre që bën bujë të madhe në opinionin publik. John Çoba, vllai i Josefina Topallit, u emërua konsul në Milano. Louis Seili, këngëtar, i fejuar i vajzës së Josefina Topallit, u emërua diplomat në Paris. Teuta Starova, gruaja e deputetit Arian Starova, diplomate në Londër. Dashuri Sheu, gruaja e deputetit Sherefedin Sheu, drejtore auditit në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Nausika Spaia, vajza Alice Spais, ish deputeti PD-s, ishte konsul e përgjithshme në Milano. Lorena Gjana, vajza e Emin Gjanës, ka punuar në përfaqësinë e Kosovës. Egin Ceka, djali ish deputetit Neritan Ceka, me një VKM, u emërua sekretari parë në Vjenë. Këto janë vetëm disa nga rastet, pasi lista e të emëruarve në diplomaci me njerëz të Partisë Demokratike është shumë i gjatë. Por ky është një shembull
se si qeveria Berisha gjeti një mjet për të shkelur ligjin. Me ardhjen e qeverisë Rama në pushtet në vitin 2013, pritej që diçka të ndryshonte. Ministri sapo ardhur në detyrë, Ditmir Bushati, deklaroi se do të bënte një reformë të thellë në diplomacinë shqiptare. Si objektiv jonë është që t'japim fund konsiderimit të ambasadave dhe selive konsullore si konvikte strehimi. Por, ndodhi e kundërta. Pak kohë më pas, vetë zoti Bushati bëri të njëjtën gjë që kishte bërë qeveria Berisha. Ai nisi një furtunë shkarkimesh në diplomaci. Por nëse demokratët shkelnin ligjin me një VKM, Ditmir Bushati arriti deri aty sa të bënte ligjin siç e donte vetë. Kur Partia Socialiste erdhi në qeverinë 2013, u pa që ishte ajo që kërkonte të bënte ndryshimin e ligjit në mënyrë shumë më drastike se sa Partia Demokratike dhe qeveria e saj. Madje Partia Socialiste shkoi në ekstrem, që u hoq fare neni i kufizimit për 20% të rekrutimeve për titullar të misioneve diplomatike nga jashtë karriera diplomatike. Dhe u la fushë e lirë. Dhe ju la dorë e lirë, ju la vullnetit të lirë të ministrit, kur është rasti për trupën diplomatike, dhe kryeministrit kur është rasti për propozimin e ambasadorëve, sepse dihet që ambasadorët i propozon kryeministri. Ka shqetësu qelja e mundësisë me ligj që ambasadorët të jenë pa kufizim politik. Ka qenë, në mos gaboj, 20% e trupës ambasadorëve në ligjin e mëparshëm. U bë pa fund politik. Për këto ndryshime ligjore, të propozuara nga Ditmir Bushati si ministër i jashtëm, pati debate të forta në kuvend. Kundërshtarët ishin edhe vetë deputet të së-majtës. Pyetja që ngrihej ishte përse qeveria po ishte këtë kriter nga ligji. Po nuk e kuptoni pse duhet hequr. Duhet shequr për të patur krahun e lirë përfundimisht për të vendosur në krye të misioneve diplomatike njerëzit që donin dhe që duan, për të mos patur as pengesën minimale ligjore për të marrë nga rruga njerëz dhe për t'i quar ambasador, si që quan. Kryeministri Rama përdori forcën e kartonave për ta kaluar ligjin në kuvend. Çdo gjë ishte e qartë. Shërbimi i jashtëm kapitulloi fal propozimit të Ditmir Bushatit. Tani, vim të pasojat që sollën këto ndryshime ligjore dhe tek dëmtimi që i sollën shërbimit i jashtëm shqiptar. Për këtë, do të marrim disa shembuj konkret. Do të shohim se të çfarë niveli kanë qenë emërimet që ka bërë zoti Ditmir Bushati në trupën diplomatike. Do ta nisim me një zonjush të re. Uarda Celami sot është këshilltare në misionin diplomatik shqiptar pranë Bashkimit Evropian në Bruksel. Ajo është emëruar në këtë post gjatë kohës që ministër i jashtëm ishte Ditmir Bushati. Por emërimi i saj është jashtë kritereve ligjore, sepse në Tiranë Uarda Celami ka qenë vetëm sekretare në Ministrinë e Jashtme. Në ligjin për shërbimin e jashtëm, neni 48 jepen afatet për marrjen e gradave diplomatike. Gradat vinë në radhë nga atashe, sekretari 3, sekretari 2, sekretari parë dhe pastaj këshilltar, këshilltar ministër dhe ambasador. Ligji thot në pikën Ç të këtij neni se këshilltar mund të bëhesh vetëm 12 vjet pasi e bër atashe. Uarda Celami nuk i ka kaluar këto shkallë, pasi ajo në vitin 2013 ka mbaruar studimet. Pra në total, ka vetëm 6 vjet përvojë punë. Ky është një emërim qesharak i zotit Bushati, që ka marrë një studente nga bangat e shkollës dhe ka bërë diplomate në zemrat e Europës. Po nuk u hoq dorë nga keqtrajtimi i shërbimit diplomatik shqiptar nga partitë politike që vinë në pushtet me rotacion, por nuk u konsiderua Ministria e Punëve të Jashtme dhe shërbimi diplomatik shqiptar
si institucion elitar i shtetit, që kanë të gjitha vendet serioze të botës, kur nuk ka për të bërë një shërbim diplomatik në nivelin e kohës. Në të njëjtën mënyrë, është emëruar dhe një tjetër diplomate nga Ditmir Bushati. Oriana Mullisi shërben gjithashtu pranë misionit diplomatik shqiptar në Bruksel. Ajo ka mbaruar studimet master në vitin 2013 në Belgjik. Ka hyrë në Ministrinë e Punëve të Jashtme në tetor të 2014-s si asistente ekzekutive e ministrit. Ka marrë titullin diplomate në vitin 2016 dhe në mars të 2017-s është emëruar sekretare e dytë në misionin shqiptar pranë Bashkimit Evropian. Pra, Oriana Mullisi, brenda një viti, ka ngjitur 3 shkallë njerësh në karrierën diplomatike. Sipas ligjit, ajo mund të kishte marrë postin e sekretares së dytë vetëm 5 vjet pasi të ishte bërë atashe. Të dy këto vajza të reja vazhdojnë sot rrugën e tyre në diplomaci, fal shkeljes së ligjit nga ish ministri Bushati. Tani, do të marrim një rast tjetër të emërimeve të ish ministrit Ditmir Bushati. Bëhet fjalë për zotin Edmond Çaça. Ndoshta, ky rast është fytyra e vërtet e diplomacisë shqiptare. Zoti Çaça është dekretuar nga presidenti i Republikës në datën 2 tetor 2014 si ambasador në shtetin e Katarit. Pra emri i tij është i propozuar nga qeveria Rama. Ky është një personazh shumë i njohur në Shqipëri, por jo për diplomaci. Emri i tij doli në dosjen Shullazi në vitin 2014. Kompania arabe që kishte bërë dhuratë Shullazit, një pjesë të ish Hotel Volgës në Durrës, kishte depozituar një dokument në QKR në Shqipëri, ku rezultonte të ishte firmosur nga ambasada shqiptare në Katar. Dokumenti mbante vulën dhe firmën e konsullit shqiptar në atë ambasadë, të Edmond Çaçës. Kjo kishte ndodhur para se ai të bëhej ambasador. Ndaj tij nuk u mor asnjë mas dhe nuk nisi asnjë hetim. Përkundrazi, nga konsul ai bëhet ambasador fuqiplot. Në vitin 2017, zoti Çaça i mbaroi mandatin në Katar. Kryeministri Rama kërkon shkarkimin e tij dhe presidenti Meta e dekreton. Por Ditmir Bushati e katapultoi sërish në diplomaci Edmond Çaçën. Ai u emërua si sekretar i parë në ambasadën tonë në Londër. E ushtroi atë detyrë deri në mars të vitit 2019. Pra, duket qartë se inkriminimi i zyrtarëve kishte shkuar deri në rang diplomatik. Sot, Ditmir Bushati, pas një funksion në partinë e tij, ngre zërin për pastrim të zyrtarëve me të shkuar kriminale. Debatet për sa i përket procesit të dekriminalizimit dhe influencës në politikë të njerëzve me të shkuar të dyshimt apo personave të cilët janë shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë kam preferuar për t'i zhvilluar brenda kryesisë që në vitin 2016. Por, nëse kjo thirrje do të ishte sinqert nga ana e Bushatit, atëherë, përse ai emëroi Edmond Çaçën në vitin 2017 si sekretar i parë i ambasadës tonë në Londër? Fundi 2018-s erdhi me çuditëra të reja në fushën e diplomacisë. Kryeministrit i aprishën gjumin protestat e studentëve. Ai kërkoi ndryshime në qeveri. Papritur, kishte vendosur të largonte Ditmir Bushatin nga posti i ministrit të jashtëm dhe të emëronte një djalosh të ri nga Kosova, Gen Cakajn. Ky i fundit, shumë shpejt, nisi pastrimet në trupën diplomatike shqiptare. Kam vendosur të shkëpus marrëdhënien me një pjesë të punonjësve që nuk përmbushin as kushtet ligjore, as kushtet minimale profesionale për kryerjen e kësaj detyre, e lere më pastaj mbështetur ambicjen e kësaj qeverie e vizionin e kryeministrit Rama për ta çuar në lartësinë e merituar për faqësimin ndërkombëtar të Shqipërisë. Revanshi i zotit Cakaj në këtë drejtim nuk pati të ndalur. Në fillim të qershorit, ai njoftoi se mbi 50 diplomatë shqiptar në botë do të largohen ose do të transferohen. Sipas tij, ata nuk ishin zgjedhur sipas meritokracisë. Sot komunikoj para jush vendimin për largim nga detyra, ndryshimin e funksioneve në detyrë, apo transferimin e menjëhershëm prej angazhimeve aktuale
të më tepër se 50 diplomatëve shqiptarë. Po ashtu komunikoj se 80% e konsulatave të përgjithshme të Shqipërisë nëpër botë nuk do të jenë më të njëjta. Edhe në këtë dalje për mediat, Cakaj duket se kërkon të zmadhoj në nivelin e një reforme vendime të brendshme të diplomacisë. Por, ai nuk bën publik as listën me emra dhe as shkeljet që janë gjetur në emërimet e tyre. Ky fakt të çon drejt një arsyetimi se ajo që paraqitet si reform është thjesht një larje e sapesh me njerëzit e paraardhësit. Nuk është reform lëvizja e njerëzve. Reforma është tjetër gjë. Për mua, unë kuptova që ai nuk e di që është reforma në Ministrinë e Jashtme, në trupin diplomatik, dhe e dyta po lan hesape me paraardhësin e tij. Pra luftë brenda llojit. Pse tani, pse me kaq bujë, dhe pse vetë personi që është emëruar të drejtori Ministrinë e Jashtme merret ai me këtë punë, kur me këtë merr zakonisht drejtoria e personelit. Nuk merret asnjë ministër i jashtëm të dalë në konferencë shtypi, e të bëjë deklaratë shtyp se kthehen kaq apo aq njerëz dhe se ky vet i ndërpret marrëdhëniet me ta. Mbetet akoma e panjohur nëse spastrimi diplomatëve është urdhër nga kryeministri apo zoti Cakaj i është lënë dorë lirë. Zoti Caka mendoj që është një instrument i cili nuk flet me as me mendjen as me gjuhën e vet. Ai sigurisht është i detyruar që të përçojë në mënyrë të drejt për drejt dhe në masën 100% atë çka i kërkohet nga shefi i tij. Ai është një djalë i ri që nuk e njeh Shqipërinë, nuk e njeh diplomacinë. Suksesi në politikën e jashtme të një shteti nuk varet vetëm nga diplomatët që emërtohen përtej kufirit. Niveli i diplomacisë në fakt është një projekcion i politikave të brendshme. Gjithmonë politika e jashtme është e lidhur me politikën e brendshme. Pra nëse do të kemi politika të brendshme pozitive, unë them që diplomacia dhe politika e jashtme do jetë e shkëlqyer. Politika e jashtme më e mirë për një vend është një politikë e brendshme e mirë atij vendi. Një qeveri e mirë që bën punë të mira për vendin e vet, nuk ka nevojë për një politikë të jashtme të mirë. Vetë veprimtaria sa qeveria është politikë e jashtme e mirë. Ish ambasadori Tarifa tregon se fjala e një diplomati shqiptar ka fare pak pesh në vendet e huaja. Asaj ja humbet vlerën politika e mbrapsht e Tiranës. Nuk na kanë marrë gjithmonë seriozisht për shkak të pavendosmërisë son. Ajo që thash më parë, një politikë e brendshme jo e mirë ka ndikuar keq në politikën e jashtme. Ka qenë i zvarritur procesi i integrimit në BE. Mund që arritur shumë më shumë në një kohë shumë të shkurtër. Antarësimi në NATO po kështu, ne mund të kishim hyrë në NATO në vitin 2004. Një tregues mjaft i qartë se si politika ka nëpërkëmbur shërbimin diplomatik, ka të bëjë edhe me shpërndarjen e pasaportave diplomatike. Historia e vitit 97 me diplomatët shqiptar që shkuan me pantallona të shkurtra në aeroportet e Londrës duket e vjetër. Por ajo është edhe aktuale. Ndoshta sot ata që mbajnë pasaport diplomatike janë më të rafinuar dhe nuk bëjnë gafa të tilla. Gjithsesi, mënyra se si e mbajnë pasaportën diplomatike është një skandal më vete. Burime brenda Ministrisë së Jashtme konfirmuan për Top Story se Shqipëria deri në vitin 2019 ka shpërndar rreth 1900 pasaporta diplomatike. Ky është një numër dyer më i lartë se Britania e Madhe, që ka rreth 62 milion banor dhe është një nga vendet më të zhvilluara në Europë. Është ironike fakti se vetë termi pasaport diplomatike duhet u jepet diplomatëve, që janë rreth 400 në total. Por, me pasaporta të tilla janë pajisur lloj-lloj njerëzish që nuk kanë lidhje me diplomacinë. Në vite është keq përdorur praktika e lëshimit apo e mbajtjes së pasaportave diplomatike apo edhe të shërbimit. Personalisht nuk e kam kuptuar ndonjëherë këtë maninë e madhe për jo vetëm për përfaqësues politik, por edhe familjarët e përfaqësuesve politik që të kenë pasaporta diplomatike, sepse nuk është se të jep ndonjë avantazh shumë të madh, sidomos në udhtim. Është një mani që është trashëguar nga e kaluara dhe ka mbetur si pjesë e atij mentaliteti ndoshta provincial Ballkanas, ku njerëzit mendojnë se duke patur një pasaportë diplomatike kanë vlera më të mëdha si diplomat. Por,
Këtyre praktikave antiligjore për mbajtjen e pasaportave diplomatike duket se u erdhi fundi. Ministri në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme vendosi të shpallë të pavlefshme 50% të këtyre pasaportave. Për të zbuluar se cilat janë arsyet që pasaportat diplomatike në Shqipëri janë dhënë në mënyrë masive, ne do të analizojmë kuadrin ligjor. Sipas një dokumenti zyrtar të siguruar nga Top Story, dhënia e pasaportave diplomatike për kategori të ndryshme është rregulluar me VKM numër 335, datë 209/1997, për lëshimin e pasaportave diplomatike dhe të shërbimit. Por, shikoni se çfarë ka bërë politika shqiptare. Pas vitit 97, ka ndalë edhe 25 VKM të tjera. Secili prej tyre, nga viti në vit, vetëm i shtonte listës kategoritë të tjera që mund të përfitonin pasaporta diplomatike. Kjo pra, është arsye kryesore përse kemi pasaporta diplomatike më shumë se Anglia. Ne kemi siguruar listën ku tregojnë kategoritë ndryshme të individëve që kanë të drejtë të marrin pasaporta diplomatike. Lista ka gjithsej 78 kategori. Në krah të secilës kategori i jepet edhe VKM-ja, në të cilën mbështetet e drejta për pasaport diplomatike dhe shërbimi. Duhet kemi parasysh se në këtë listë nuk futen diplomatët e karrierës dhe deputetët. Ja cilat janë disa nga këto kategori. Vetëm nga agjencitë shtetërore kemi 15 kategori që përfitojnë të drejtën për këto pasaporta. Këtu futet drejtori i rezervave të shtetit, drejtori i keshit, drejtori i agjencisë së kthimit dhe kompensimit të pronave dhe deri tek organizatat e punëdhënësve dhe punëmarrësve. Lista vazhdon me Akademinë e Shkencave, Avokatin e Popullit, Agjencinë Telegrafike Shqiptare, Bankën Qendrore, entet shtetërore, Këshillin e Lartë të Drejtësisë, komunitete fetare e të tjerë. Ajo që bie në sy është se në disa institucione drejta për pasaport diplomatike i njihet edhe shoferëve të kryetarëve. I tillë është rasti i shoferit të guvernatorit të Bankës së Shqipërisë dhe shoferi i kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit. Pra, këta shofer kanë pasur pasaporta diplomatike dhe mund të udhtonin jashtë shtetit me lehtësira të mëdha. Po të marrësh në konsiderat që në secilën nga këto kategori bëjnë pjesë me 10 persona, atëherë kupton se nga del një numër kaq i lartë i pasaportave diplomatike që janë shpërndarë. Ndryshimi më i fundit në këtë drejtim erdhi në muajin qershor 2019. Qeveria shqiptare nxori vendimin numër 389, datë 12/6/2019, për kriteret për lëshimin e pasaportës diplomatike dhe asaj të shërbimit. Me këtë vendim, përjashtohen nga pasaportat diplomatike të gjithë ish-ministrat e jashtëm, që sot nuk janë më deputet. Një ndryshim tjetër ka të bëjë me kryetarët e partive politike dhe kryetarëve të bashkive. Atyre nuk ju njihet e drejta për të mbajtur pasaport diplomatike, por vetëm pasaport shërbimi. E drejta për pasaport diplomatike njihet edhe me ligj të veçantë sipas kategorive të ndryshme. Për shembull, ligji për statusin e deputetit, neni 16, përcakton se deputetit dhe bashkëshortes ose bashkëshortit u njihet e drejta e pajisjes me pasaport diplomatike gjatë kohës së kryerjes së mandatit, si dhe 3 vjet pas mbarimit të tij. E njëjta fjali gjendet edhe në ligjin për gjykatën e lartë dhe ligjin për gjykatën kushtetuese. Edhe nëse ata largohen nga ky post, pasaportën diplomatike mund ta mbajnë deri në 3 vite pas largimit nga detyra. Por, këtu vim në një problem tjetër. Si treguam edhe në ligjet më lartë, e drejta për pasaport diplomatike u njihet edhe familjarëve të deputetëve. Këtu përfshihen bashkëshortët dhe fëmijët nën 18 vjeç. Por, çfarë ka ndodhur realisht në Shqipëri? Pavarësisht se disa deputet dhe bashkëshortet e tyre nuk e kanë më këtë status prej vitesh, ata kanë vazhduar të mbajnë pasaporta diplomatike. Kjo është një shkelje e hapur e ligjit, një shkelje në fakt që është lejuar deri më tani nga vetë Ministria e Jashtme për të favorizuar ish-njerëz të politikës dhe familjarët e tyre. Por abuzimet nuk kanë ardhur vetëm nga individët, kanë ardhur edhe nga mos ushtrimi i kontrollit të rrept nga strukturat shtetërore dhe nga Ministria e Punëve të Jashtme për sa i përket dhënies, lëshimit dhe mbajtjes së këtyre pasaportave. Top Story ka siguruar listën e gjatë me emra të cilët i mbajnë këto pasaporta në shkelje të ligjit. Në këtë listë bëjnë pjesë ish deputet dhe gratë e tyre. Lista është shumë e gjatë,
por ne do të përmendim vetëm disa prej tyre. I pari në listë është ish deputeti Ferdinand Xhaferaj, që ka lënë mandatin në vitin 2011 kur garonte për Bashkinë e Durrësit. Por ai dhe gruaja e tij Alketa nuk e kanë dorëzuar pasaportën diplomatike deri sot, që kanë kaluar 8 vite. Po kështu, ish deputetët Ismail Hoxha, Dashnor Sula, Jemin Gjana, Ndriçim Babasi, Aurel Bylykbashi dhe shumë të tjerë. Ajo që vjet re është fakti që disa mandatin e deputetit e kanë dorëzuar në vitin 2009, disa të tjerë në vitin 2013. Ligji thotë që ata mund ta mbanin pasaportën diplomatike deri në 3 vjet pas mandatit. Por ata kanë vazhduar ta mbajnë deri në 10 vjet pas mandatit, jo vetëm ish deputetët, por edhe gratë e tyre. Përgjatë 5 viteve në detyrë, ministri i jashtëm Ditmir Bushati i ka lejuar këto favore për pasaporta diplomatike. Por saga e abuzimeve nuk mbaron këtu. Në skandal janë të përfshirë edhe trupa jon diplomatike i jashtvendit. Në nenin 54, ligji për shërbimin e jashtëm, shprehmisht thotë se bashkëshorti ose bashkëshortja e diplomatit dhe fëmijët deri në moshën 18 vjeç gëzojnë të drejtën e mbajtjes së pasaportës diplomatike. Por, realisht, në trupën tonë diplomatike janë me shumicë fëmijët e diplomatëve që kanë kaluar të 18-tat dhe akoma kanë pasaport diplomatike. Top Story siguroi listën me emrat e këtyre personave. Siç e shikoni në krye, lexohet se kjo është lista e fëmijëve të pajisur me pasaport diplomatike që kanë mbushur 18 vjeç. Numri total i tyre është 54 persona. Këta janë fëmijë të diplomatëve që shërbejnë jashtë shtetit, por edhe brenda Ministrisë së Punëve të Jashtme. Po të marrim një rast konkret, shohim se sa shumë pasdore është lënë ky kriteri i ligjit. Do të bëjmë një kërkim për emrat e parë në listë që të jemi të paanshëm në përzgjedhjen tonë. Në krye kemi vëllezërit Erlin dhe Taulan Sulko. Janë djemt e zotit Taip Sulko, që shërben si këshilltar ministër në ambasadën shqiptare në Kanada. Po t'i referohemi regjistrit kombëtar të gjendjes civile, shohim që Erlindi ka lindur në vitin 92, pra i sot është 27 vjeç. Por vazhdon të mbaj pasaport diplomatike. Vllai i tij Taulanti është i datëlindjes 88 dhe sot është 31 vjeç. Ai duhet ta kishte dorëzuar pasaportën diplomatike që në vitin 2006 përpara se të bëjë 18 vjeç. Por kjo gjë nuk ka ndodhur. Ky ligj është shkelur në Shqipëri me të dyja këmbët gjatë kohës së Ditmir Bushatit. Po ashtu, edhe fëmijët e zotit Artur Kuko, një prej ambasadorëve më të nderuar të Shqipërisë. Djali i tij, Besian Kuko, i lindur në vitin 91, sot është 28 vjeç. Pra, ka 10 vjet që mban pasaportën diplomatike në shkelje të ligjit. Po ashtu, edhe djali tjetër i zotit Kuko, Enea, ai ka lindur në vitin 95 dhe duhet ta kishte dorëzuar pasaportën diplomatike në vitin 2014. Kështu, lista vazhdon me fëmijë të diplomatëve në Washington, në Berlin, në Bruksel, në Vjenë, në Kopenhagen, në Madrid dhe shumë vende të tjera. Kjo është arsyeja përse sot Shqipëria ka më shumë pasaporta diplomatike se Britania e Madhe, sepse në Shqipëri tarafet familjare janë më të forta se ligji. Skandalet në kohën e Ditmir Bushatit ishin të shumta. Përveç pasaportave diplomatike, në Shqipëri u shtuan konsujt e nderit, që mbanin targa diplomatike. Në shkelje të habitshme të këtij ligji, janë për plot 38 konsuj nderi të pajisur me targa CD. Ky privilegj special, krejt unikal në Evropë dhe mbas edhe më gjerë, është i pajustifikueshëm nga çdo këndvështrim. Prandaj ai duhet të marrë fund. Lista me konsuj nderi ka afërsisht 45 emra dhe ata përfaqësojnë shtete nga më të zhvilluarat si Norvegjia e deri tek principatat autonome si ajo e San Marinos. Në fakt, një konsul nderi nuk është se ka ndonjë privilegj të madh ekonomik apo në karrierën diplomatike. Kryesisht, ata janë biznesmen të njohur, të cilët nuk ja kanë nevojën as rrogës dhe as titullit të një konsuli. I vetmi privilegj që ja vlente ishte targa diplomatike. Me këtë targ, makinat e këtyre biznesmenve mund të kalonin në dogan pa u kontrolluar. Ministri Cakaj i ka dorëzuar një notë zyrtare konsullatave të huaja të nderit në Shqipëri. Kjo është një kopje origjinale e kësaj note. Në letër,
shpjegohet se ky vendim mbështetet në ceremonialin shtetëror të Republikës së Shqipërisë. Kapitulli 7 i këtij ceremoniali për privilegjet dhe imunitetet thotë: Konsujt e nderit, pavarësisht nga shtetësia, ekskluzivisht për qëllime zyrtare, përdorin një automjet i cili pajiset me targa të zakonshme kombëtare dhe me një shenjë dalluese ovale në të djathtë të targave me inicialet HCC. Pra, për vite me radhë, konsujt i kanë mbajtur targat diplomatike në shkeljet e ligjit, pasi nuk e kanë pasur këtë të drejtë. Por, është e habishme se si shteti shqiptar i ka lejuar këto privilegje. As ministri Bushati dhe as të tjerë para tij nuk u kujdesën që këtyre biznesmenëve t'u hiqeshin targat diplomatike. Ministri Cakaj ndërkohë kishte evidentuar nga paraardhësi i tij Ditmir Bushati se disa persona nuk duhet ishin konsuj nderi për shkak të problemeve me ligjin. Kështu, ai shkarkoi 3 konsuj nderi. I pari ishte konsulli i nderit i Kosovës në Shqipëri, Rahim Pacolli. Ai është kushuriri i parë me zëvendës kryeministrin e Kosovës, Behexhet Pacolli. I dyti është përsëri biznesmen nga Kosova dhe mbante titullin e konsullit të nderit për komunën e Pejës. Ai është Blerim Devolli. Konsulli tjetër i shkarkuar është Remzia Upi. Ai ishte konsul nderi për komunën e Vushtrisë në Shqipëri. Edhe ky është një biznesmen kosovar mjaft i njohur. Ai futet në 10 njerëzit më të pasur të Kosovës. Për të 3 këta konsuj nderi, zoti Cakaj ka dhënë të njëjtin argument për shkarkimin e tyre. Ata nuk i plotësonin kriteret dhe nuk ishin figurat e denja për të përfaqësuar Shqipërinë. Ndërkohë, në një rast të paprecedent, konsulli i Bosnjë-Hercegovinës në Shqipëri, Fiqeri Klari, ka refuzuar që të dorëzojë targat diplomatike të makinës së tij brenda fatit të caktuar. Për këtë arsye, ministri në detyrë Cakaj i ka hequr titullin e konsullit. Kjo tregon qartë se këta njerëz kanë dashur më shumë targa diplomatike se sa titullin e konsullit. Këto raste që treguam ishin vetëm disa nga lista e konsujve, të cilëve ju është hequr titulli. Në fakt, brenda pak javësh, lista e tyre u shtua më shumë, duke shkuar deri në 20. Këto ishin disa nga skandalet e diplomacisë shqiptare në vite. Imazhi i Shqipërisë është rrënuar pikërisht nga shërbimi i jashtëm, ku interesat të caktuara politike kanë prevaluar mbi integritetin e vendit tonë. Kur do arrit kjo klasë politike të kuptoj që Ministria e Punëve të Jashtme është pasqyra e shtetit shqiptar, e kombit shqiptar, se përmes Ministrisë së Jashtme dhe Shërbimit Diplomatik Shqiptar përfaqësohet Shqipëria, nderohet Shqipëria, turpërohet Shqipëria, i shërbehet Shqipërisë.